luft vlau nevoqul chmakan mar aton uxtie ko para syve kur živeti u neizvestnosti i ne znati o voljenoj osobi šta je bilo je strašno teška agonija. Zlo im ishte shumë i mirë. Nuk ka ditë kërkon me ofendu. Ama tash, unë ma si vlo jem nuk është, unë e hetoj edhe mungesën kështut, s'ka lënë kur gjë. Kur farë kontakti mos ka pasë. Që e kom qëtëry pëtorës. Kur gjë tjetër. Është e drejta ime, themelore, njerëzore, të di se çfarë i ka ndodhur vllaut tim dhe mund të mos e zbuloj kur. Ostaje u mom sećanju njegov vraglasti osmeh, uvek se obraćao i starijima i mlađima i uvek je bio osoba koja je želao da pomogne. Znači, od Ivanovih stvari ostala je samo jedna mala crna dukserica koja se nalazi na posebnom mjestu. I s vremena na vreme je gledam i pričam sa Ivanom i pričam da ga još uvek čekam i da mu čuvam duh srca. Ja nisam ni pesnik, ni pisac. Znači, kad se ovo sa Ivanom desilo, ja sam imala potrebu i onda sam pisala ne samo o Ivanu, nego o svim kidnapovanim nestalim ljudima. Počeli smo da vodimo evidenciju, da prikupljamo podatke. Bilo je veoma važno da prikupimo fotografije kidnapovanih i nestalih. Ko je na kojoj teritoriji kidnapovan i nestao? Edhe ja nisam grot, më mlidh gjithë më të buse, e ponë që këtu ka informacione për të pagjetonit, ka informacione për viktimat civile edhe pse i kanë gjithë, ka informacione. Kështu që i dojnë adhimbjet bashkë, tregojnë a historiku në jetës së cila.